serbët në jug të Ibrit kanë gjithmonë më shumë organizime politike. Mendojnë që po vjen momenti që ta rrezikojnë listën serbska në të ardhmen? Në çfarë kuptim? Në kuptimin që ti marrin 10 vende. Ta rivalizojnë. Kush? Serbët poshtë Ibrit. Serbët poshtë Ibrit. Shiko, ajo që ka ndodhur është edhe kjo shpatkesi, është që si pasojë e polarizimit, agresivitetit, tensionimit, zërat e moderuar serb janë zbehur, janë marginalizuar, edhe kanë një epërsi edhe ka një konsolidim të zërave militant më agresiv, më radikal. Jo një kaq, por ne kemi parë që prej 2015-ës, shumë deri në 2015-ën buxheti i qeverisë serbe, pak nga ai që dim neve formalisht dhe zyrtarisht, ka qenë për Kosovën 40 milion. Në vitin e fundit ka qenë 189. Milion euro. Pra, kemi parë që milion euro po. Pra fatkesisht kemi parë që të rritet buxheti i Serbisë për ndaj Kosovës pas 2015-ës, pas turbullirave, protestave, agresivitetit të Vlanit, të Molotovëve e tjera me radhë, gazit të cilës, sepse ata ka krijuar iluzionin që me këtë Kosovë të rrëmujshme ne kemi shanse me rikthy. Edhe prandaj ata kanë shtu buxhetin, e ka shufi shumë buxhetin nga një buxhet që ka pasur për 5 vjetë me rresht, prej 2010-s, prej kur humbën GND, gjykatën e kombëtare të drejtësisë, e ka pasur vetëm 40 milionë. Okay. Si e them këtë gjë? Për treguar që fatkeqësisht kjo rikthim i vëmendjes që lidhet kryesisht edhe me qeverinë e Serbisë, e cila e përdor Kosovën si mënyrë për të shmangur shkelet demokracisë e drejtave të njerëzimit. Problemet e brendshme. Televizionit të mediave të Beogradit. Kjo është biseda tjetër. Pa e që ka ndodhur, ajo që fatkeqësisht figurat, strukturat, organizatat serbe në Kosovë, që s'ka qenë të lidhura me Beogradit, s'ka qenë të shantazhuar me Beogradit, janë marginalizuar e ne fiksuar, ndërkohë që Beogradi ka hedhur shumë para përpjekje, organizim, struktura... Për ta radikalizuar pjesën serbe të Kosovës. Për ta radikalizuar situatën. Okay.